Raporti avokatit të popullit për vitin 2011 ngre shqetsimin për shkelit dhe veprimet e palit lidhur me procesin e këthimi dhe kompesimi të pronave. Gjatë vitit 2011 pran institucionit janë protokolluar 221 ankesa, kërkesa apo njoftime me objekt verifikimi dhe rivendosin e shkelevit të sëdrejtës së e pronës, nga veprimet apo mos veprimet e paregulta dhe të palitshme. Veprime këto të organeve të tila të administratës publike si a KKP-ja, Zyrat e regjistrimit të pasurive të paluetshme, agjensia e Legalizimi dhe Urbanizimi të Zonave Informale, Organet e Pushtetit Vendora apo Komisionet Vendore të verifikimit të Lishë Shmërisë të Tituive të Pronsis. Pjesa më e madhe ankesave që si objekt të tyre kanë të dritën e pronës, lidhen direkt me Ligjin 92-35 datë 29-7-2004 për këthimin dhe kompesimin e pronave i ndryshuar dhe me verprimtarin e Agencisë e Këthimi dhe Kompesimi të Pronave Organi administrativi nga rkuar që rivendos një të drejtë shkelur të qështjeve të pronsis, që kanë lindur nga shpronsimet, shtetëzimet apo konfiskimet. Ka shumë të shpronsuar që endë nuk kanë marrë një vendim, por kërkesën e depozituar dhe protokolluar prej vitë shpra nish AKKP-s vendore. Një pjesë e tyre janë ankesa për kundërshtimin e vendimeve të AKKP-s. Mos respektimi a fatave procedurale për dhënin e informacionit, për përfundimin e procedimin të administrativ dhe marrin e vendimeve, të njoftimit të vendimeve të interesuarve, të sjarimit apo vënjë në DNI të të shpronsuarve për mangësit që mund të ketë dosje e kërkimit të pronos, janë një objekt tjedre ankimeve apo kërkesave për ndërmjetësim. Thuet në raportin avokatit të popullit. Ky institucion shprejt se problematikë mbetet nga dalësia dhe mjetet e pa mjaftueshme të rezervuara për kompensimin financiar të ishpronarve. Nisur nga arritme dhe deridanishme të pagesës dhe nga ndryshime të përvichme të procedurave të përsaktuara në vendimet për të këshillit të ministrave, perspektiva nuk duket shumë optimiste. A fati i njohjes, përgatitjes dhe paraqitjes së dokumentacionit të përcaktuar në aktin nënligjor, vlerësohet si i pamjaftueshëm, si dhe mungesë transparencë në listat, aktet të cilave pranohen nëse jo nga përfituesit e kompensimit. Në raport konstatohet se i drejta e gëzimit lirish të pronës vazhdon të cënohet, si në përmjet ndërtimeve informale ashtu dhe atyre me leje ndërtimi, me mos respektim të kondicioneve urbanistike kundrejt objekteve ekzistuese është konstatuar shkelje se drejtës në bipronën në përmjet mos respektimit të neneve një dhe dy të ligjit nëmër 8651, datë 22.12.2009 për shpronsime dhe marrin e përdorim të përkoshëm të pasurisë pronë private për interes publik. Konkretisht, shkelje vërret në trajtimin e rastëve të ndryshme në lidhje me mos kryerin e procedurave të shpronësimit me deklarimet publike për si përfaqje më të vogla se sa janë shpronësuar në fakt në teren dhe përvonesa në dhenin dhe ndëm shpërblimit. Thuet mëtej në përmbledhin vjetorit e avokatit të popullit në raport cilën raste konkrete të ankesave të individve, si dhe hapa që kjo institucion ka ndërmarë për të gjetru një zidhe konkrete për problemet e tyre.